përhyrja që është bërë. Ana tjetër, është edhe duke u diskutuar në shumë gjerësisht, çfarë ka ndodhur në Bajnsk. Ka patur një investigim si që fol nga qeveria Kosovës dhe ai raport është quar dhe po ndërmeret. Nga ana tjetër dhe shtetet bashkuarat Amerikës kanë bërë një investigim të tyre privat, që dhe NATO dhe vëndet antare të NATO se kanë atë investigim. Kjo edhe u konfirmua nga në këshiltari për sigurin i zotit Biden në një artikull që bëri in the Times pa kosh, po ku ka folur që ata e kanë shumë mirë ide se kush është, paka shumë e kanë thënë që ai ishte një sponsorizuar nga shteti, po nuk i dihet tani Serbia apo Rusia, sepse edhe Rusia ka goxha dorë në këtë. Dhe duke përmendur Aleksandër Vulin, vlejnë të dyja, edhe Serbia edhe Rusia. Natyrisht, edhe problemi më i madh këtu është sepse Rusia do që të ketë një destabilizim në Ballkanin Perëndimor, të dy fushat që janë është në Kosovë dhe në Bosnjë. Dhe tani Britania e Madhe duhet të lojë një rol që t'i bëjë të gjitha aleatët më të vetëdijshëm për sa i përket situatës që është në Ballkan, sepse këtë vit është shumë shqetësues për shkak sepse perëndimi kryesisht do ketë zgjedhje. Do kemi zgjedhje në Britaninë e Madhe, kemi zgjedhje në Europë, kemi dhe zgjedhje në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe është goxha problem sepse gjithë fokusi do jetë i brendshëm dhe mund të krijoj kriza që pasaj do jenë shumë të vështira për të kapërcyer. Zoti Hoxha, ishin të shqetësuar për çështjen e sigurisë, nisur dhe nga deklaratat vazhdueshme të Aleksandër Vučić, armatosja, mobilizimi ushtarak, ku ka thënë se do të ketë edhe një numër prej 5000 ushtarësh që do të mobilizojë Serbia, apo kërkesa që kryeministri i Kosovës ka bërë për forca britanike shtesë për të mbrojtur sigurinë e vendit.